Domethënë çdo dasmë është ndryshe nga tjetra në bazë të kërkesave të çiftit. Por ti do doje të bëje dasëm? Sigurisht që po, sigurisht që po. Dasma është shumë e bukur. Dasma është ajo që i mbledh të gjithë i kënaqë. Edhe kështu. Kemi diskutuar realisht në një intervistë që kemi pas më herët që i ke dhënë fund lidhjes dhe po se më kishin gatruar prapë me këtë punë, i kam dhënë fund një herë, domethënë jo dy herë. Saktësisht tani isha përmend prapë dhe i binte sikur un prapë isha ndar dhe unë i thash jo, jam ndar akoma nga ai i pari. për këtë tash që kemi diskutuar kogja më tjetër në një intervistë që kemi pas atëherë dhe atëherë ka qenë periudha e ndarjes, por e këtë i kalu si fazë? Këtë i kalu si procesi? Nuk e mbaj mend, madje. Jam aq e zënë me punë, sa që kur dikush thot, po Rodhina, nuk kam kohë të merrem me sende personale shumë, vërtet, sepse puna, projektet, udhëtimet, koncertet nga të gjitha anët, domethënë ndodh ajo që ndodh dhe nuk e shumë kohë të rish dhe të merrem tani me persjatjet e mia personale, u ndava. Më shumë mund ta shikojnë të tjerët si ku e di unë tani si një dramë, nuk mund ta quaj dramë, është pjesë e jetës, të gjithë ndahen, pajtohen, rifilojnë ose fillojnë një lidhje tjetër apo martohen apo divorcohen. Më thënë është një proces i jetës, më thënë këto janë gjëra që ndodhin gjithmonë edhe nuk më ka ndodhur vetëm mua. Por në momentet kur je në dasëm dhe kur je në momente kriza të ndarjes, ke ndonjë lloj nostalgjie ose diçka? Jo, sepse nuk është jam martuar ndonjëherë. Duhet të martohem dhe unë ta provoj atë ndjenjë se çfarë është dhe çfarë është të jetosh me një njeri ditë për ditë dhe të jesh me të zgjohesh me të. Këtë gjë nuk e kam provuar ndonjëherë, kështu që ndoshta nuk e di çfarë të them. Prandaj jam menduar mirë që mos të bëj hapa që pastaj të kem unë këto do me thënë këto, si thonë, nostalgjite, vështira, jam menduar mirë edhe besoj që nuk e di, kështu ka qenë. Po, qka ndodhi moj rëvenë që mbeti që sikur ti po e kërkën një burë nga Kosova? Jo, ma, ajo ishte një shaka të emisioni të Resuli, dhe thash, po ma gjetët dhe një burë, këtu nuk i ki më, se po diskutonim që Kosova të dosim, i muzikante, si këngtare, dhe unë e dua Kosovën, kështu nisi kjo tem, dhe vetëm tani, unë nuk e di, është fiks ajo, kimja bëhet tra, a e kupton, fiks. Thash një, po tani nuk është që e du me pa tjetër burin nga Kosova, se për më thoshin pa tjetër e dashke nga Kosova, dhe kam gjdo ditë kërkesa, nuk ta merë mendja, që më shkruajnë Facebook, Instagram, numrin e punës, numrin që është, numri publik, shkruajnë, unë jam burri për ty, kam arë, do lë jash, do lë diasporën, do vi për ty. Plot këshu, ose kam një fëmi, a mund të më